Para se të ndish një lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Djola Dosti është nutricionistja e njohur shqiptare e cila bën punë të shkëlqyer në fushën e saj, që në fakt ajo e ka aktualizuar shumë në botën shqiptare. Djola gjithashtu është person të jetë mediatik, që e shohim shumë shpesh në ekran duke dhënë këshilla profesionale, por dhe si eftuar në panele të ndryshme ku flitet për shëndetin dhe të ushqyerit. Ajo është nënbeqare e tri vajzave, duket si në të 20-at e saj dhe shkëlqen në çdo paraqitje. Ajo në fund vit ka qenë në Rusi, ku ka kaluar shumë ditë të bukura duke eksploruar teatro, parqe dhe muze historike. Gjatë kohës, ajo ka shpërndar fotografi nga Moskva, por korreshtja e ndjekësve të saj si me kë është ka qenë mjaft e madhe. Ndërkohë, Djola poshtë fotove nga Moskva ka shkruar, vetëm bani mend, vetëm Zoti dhe 3 milion shqiptarë mund t'ju gjykojnë.